Bueno, das está a mim, certo? Né? Channel tá. Und dann soll das sah der Märkte mehr wie du drei. Sah der nach dem Vorsorg ist ein Kote, ich bin gar nicht in der Kanal auf Deutsch und Vanessa, nur genau wie Fossil auf Kote, bei Kanal auf Paxi, Reklame, Pescax, Passport, Tuning, Tape, Fall. Vanessa, dem speziell sie kommen, ich will dir vor, nur geht die dem auch in die Low Comment, um was vor, wenn ihr eine Funde zeigt und Bau, Vorsorg ist ein Kote, mit Golf Katsch, können wir hier um die Anzeige später auch in die Low Comment, das ist die. Që se dem, nëse keni lo komente një kjerët kina me bo test plus edhe kina mja përmen një emri nëse keni lo me bo video nuk video sënë përta që këna e këshirë më djem, okej dhe këshirë me këna pos një përmen 14 komente i këna pos bro nuk këna mu i dresh pak ma i fuë t'i e fillim e djem bënë një tërni një Audi RS qëta që më ka boj t'i këshirë me këna pos okej bro e këna me sat Berisha më ka po bënë një Audi RS stat tuning. Tash këmë dhe me këmë ako në jau di për e tal djera sa që për blina një tjetër pi bojna 2 jau dija për të restoqin po nuk dyna me bo në atë menu të për të gjon se e kam një djera me këmë bo të për të gjon dhe më është dishmi a shiko është të për i bo në tjening a unë është nuk përdu është të me bo po dyna me lo pak normal po dyna me lo me një gjë të për najtë ok djem këmë pitjena këmë bo rest për shtarë nështë të djem e vëdhe lësat video pak ma vën sorry djem për shkak se këmë po shumë sistemit instalun. Dhe që ta është këmë vitirë o të më përnu ma mirë, është këse këmë nga ku tejpër dhe njëse se më ka ku qitë gjithka për dhe më këmë po të qefë gjithka më përnu për ma shpejt e këmë rëgëllu pësu se dhe më që këna ta është me Audi. Ok, e këna bo një gjithë tejpër të fut shë Allah vishë këna pore ta është me bërë dhe tuning në atë mënyrë në shumë pore e poshtë se s'ke shumë mërë dhe charge po ne i se dhe më edhe më së më mujtë me nëjshë në mahtër se dhe më ne këmë pas bërë të tjamën ne i se dhe autin tjamën ne këmë bërë qështë e tej për shumë adhen pa lidhe po vëdhina me në rejtë vel ok të s'na vini që të bëjnë a instalë ne që keni qatë dhe më po vidhë më shumë me pozër e se kote e le në pushë komente sorry dhe më pa ta se s'po kam kur mi au këthy komente po shkene për në bëjnë një komente qdo video sorry dhe më sorry shumë për ata që s'ko mujt me au bo me au këthyja dhe komentet okej, nuk kena dhe shumë porë me bo qaqe dhe tuning shkak se nga kanë shku porët në 0 gotin apse i kina gotin 130.000 këti këshim një po fail me për Audin për Audin Audis dhe mi shpje ma shumë ti që se dhe shka që se shkak se janë hiper nice okej, më duke të fillin zdi a mujtë mi arri nuk e se nuk e a këshyra mëjna mëja bo filmë dhe matë mëloja me shpak nuk e se filmë matë mëloja nuk po në jo dhe jam filmë që matë mëloja së po në lejka me po nuk e ti pse okej për ma zemë e kësha lo shumë normal a më taj e kësha lo që të qysh është se kësha ngu që fat vish një spillet vërgjë a kësha në gjithë që kësha spillet i rëmdu këto që dhjem kod me shpici më zga bufshë nuk e ti pas e spillet i rët ma spjallën për dhjena me lo të pak po duke tepër ekstrem, po duke si me kohë si kërë dragrej ratësër, a ranqën a që gjithojnë. Ok bro, e në reqëm Audin, e kena bërë një po fillë në tepër të fërët asë pirin, Audin s'ko që asë i interesant. Ok, që kena pak tuning më tërë, që unë nëmi bërë tuning dhe iso porë, kem mundësi me bërë tuning, besej se kem porë me ndrejtë. Ok. Që pak të që ato e kalu, va që të djemë edhe në këto persë më dhërë shumë herë. Dhe më thua e ka lej dishka në atë mënyrë, shka këse tepër shpejt, dhe më thua me dy turbina dual turbines, okej, që të jam mundun, po ma e ki që më dhjem se po më janë i nëmë të pëse nuk mëjton me jam mundu që të ishtë të mi mundu një, po bërë një këpër mësë nuk mëjton me jam mundu që kjo shumë më edhe i nëmë të se nuk mëjton me jam mundu qka për mas matë mirë, nejse branek nuk mojtë me mundu qka pak të ula pak edhe të Audi se më ka shgjë një pak Audi-a toja mundu ma i ka dutëm kajtë, gëzi i kina kalu kajtë atëm shku ka të kanja shpejt jam kanja i ka dole nuk i di pse shumë interesant edhe kja fuza si gëto pelë që filmat jam nuk mujnë me zanë, ndë më posë më i rritë to i kejtë në kajtë, ok jam Audi-a on drejtë nuk e di cilë dhe kesëm tha nejse kina mi aqit e emnin këtë një YouTube në video kina mi aqit e emnin mesat Berisha ok mesat të auto tash ke kja u di në ashta bro nuk e kina bo bash në ashta që shki po qef në i në gjyre se s'ma ke shku në gjyren po që kja ke gjyra jam cëllam të qej ma shumë të i në flu me medium stash shkak se me hajt jam në ashta mënet në pas pak lak po ne i zemi në kashin e kina një Audi RS shtoqe një ka tepër e i fut cëllum të qenë edhe vet. Pse nuk jam bash fan si Audis
Om të gjenë audio të laudio këtë të i për e fëtë. Ne i së demë spillirë, so ka ju qilët në minuta, si ju qilët spillirë gjatë shpicis ma të modhe, po ju nuk o qëllë. Më ne i zemë nuk ka problem, me satë bro që kjo audio është për ty, e shënë për hotë të e të më këshku në komend. Vështë e i shëkot së më këshë shku në komend, zakë, bane një video me audi e restat. Ne i së audio nuk mundë të më prish, qëtë që e mundë me ne i qilirë. Okej. Nëse keni qëtë jam e po, në i test, jetë ju kësha lutëso më shumë komend, të vishë në i kire, jam se s'kom po video, jeni këshë një jam video që t'i kom po fërza dhe mëni mi këshë të kire i kom po video, se s'ko du mi po bashkë i kire të njej video, kanë qëtë me bod jam edhe me kire tira video, po pesh kak dhe mos mi apu i që i fin jam, po dohet mi bo komend të kështu që mos ja unin edhe nëse kom po në i test jam, unë apet kam me bo. Okej. Që mëso përna nga Audi atë jam. Në përdo me shku atje taj vene, ku duqë se mollë, sa atje përdim dhe sa atje mundëm janë zorë, ma shpejt sa shku në të. Ku dhe nga mi godi këtë mollë, më thotë za që shmujtë mi godi që këni përshanë së qëta si nga këtë gja shpejt. Peli 300 që ndjem të janë zorë, nëjre? E dhe ndeshe. Që më ndjem, 300 në ndeshe dhe kështë në Audi. Audi a glanës është. Okej. A ma tepe një zhumë të fëtë, që të po më përqenë kjo audio ma shumë. Ma interesant po më duke këtë jam. Se ato tjetë një kodzove që që kam e kam me body kit. Më thosë si bjenë se zxana në indzis në shumë sene. E që shtër jam më kam përqenë audio ma shumë, a nësë po duke të ma normal, dhe këshene. Tepe në iso ka duke të audio jam. Në që përqenë që kjo audio jam ju përshalu të epshte ku. Okej. Shme në pak mollit. Ne i dhe nuk më i gojnë atë menu si një drole, se e kam zë. Me ko me gjistik dhe mëse me valan, me lu është pak më ndryshe, po me tasti o dhe pak të ndryshe. Ne që vëtu më në me bo, po është pak më monim. Nëse keni dhe mëse nëse e dinin fuzë o rezervë në kote në i venë, nëse të shka nuk të dhjo. Më në me ma shumë komejnë të pusht, në ka odzu. Emnin e venët, nëse të shka o në me i shkej bajtës në qatë venë. Edhe nëse keni kjera dhemi le një kësh komente. Veç që kësher një dhemi se më ka dhe shumë kjera se ka një të role dhe këtë në fuzë. Asë shumica më kanë thome dhe kjera se s'ka posë të. Hop, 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 dhina me indejte. E boni një salt. E saldia se më retek një midjan, po. Okej, edhe është të drita tepe nëjë që ka lezë në original i ka lezë. Të dhjema është mandu që si në këto 5 real mod. Dhe këtu edhe më thosh shluj me kire. Edhe pësa është të praja me kire, dhjema këtu e kanë parafon e kanë një licencë. Më thot ty në kire se kanë drejt një liju qish është një trole, po edhe luj. Okej. Që kënë edhe që ke shpi ja dhjema, të këshim që anko dhe pëse edhe i go pak të një video sën. Okej, dhjema këna një golf 3 që të që shini ka e shini një golf. Kjo është asë plokë si ka vëzit në Gjermani. E sa djemi këna, jina t'i ka Audis RS7. Ok djem, që kupe më, ku kupe Audi që në më pak ishte. Ok djem që ke video shpesej se kom ju përqipo. Nëse ju përqen djem që ke video se keni qaf me po video me fuzë avizën kote. Ju kësha lutë mund qesh me në lokomen të pusht edhe me në bonshirë që një dhe në vësot më një. Lojka, share bani duhet të tal djem me po këtë video se që një dhe në tem. Nëse keni qaf djem me po dhe emnin e ju, më një me shku me lo komente përsh, dhe më një test kjerët edhe ja përmenu me emnin. Që është të djemë, bani share, subscribe, komente, bani like, share, subscribe, komente, shkëni edhe dhe një zilën përsh, dhe që djemë, tung, tung.